Universiteti më i mirë që kërkohet për një metodë të lartë, pasi që është duke u luajtur nga ara juri 7 javë. Bunjaku t'ja mundësia të tolja, gojë topi. Korneri i dytë të bënd të lamë. Sa për të ilustruar sa më mirë dalimin në gjatësi, Bunjaku është 1.80, ara juri 1.92. Qysë më ure loj, lartë paqarada dhe njerë. Me kornerin për Kosovën. Në një kërët e arë penal. Arkimin nga Paçarada. A unë i shatuar nga Falem Berisha.